me zotri. Sot po që ishte ditë surprizash në botror. Edhe surprizë më të madhe në e sjedha Alesia Bami në versionin fusha e blert në trupin tim. Ose pema e kështlindjes. Ose pema e kështlindjes. Mi mbroma gjithë dhe mi mbroma Manush. Në fakt, sot po, ti e the që ka qenë një ditë surprizash pasi Gjermania nuk bë më pjesë në këtë botror. Je sigur që ke Gjermania, mëse s'besohet? Gjermania, më Gjermania. Është e pa besushme për gjithë, në fakt, por Spanja Gjermania. Spanja dhe minuta iku. Spanja. Sot ishte ditë të mërshme. Atere, qunat e të kujke, sot? Qunat shtang. Gzim Sinemati. Mbrëma. Një mbrëma. Redi Jupi. Lorenz Emini. Një mbrëma. Mund të prezentoj unë qunin që i bashkan gjithë qunave tanë, sepse e kam shumë për zëmër atë histori që përfajson kyftuar special sot. Se emri ti lidhet me flamurtarin në atë të madhin. Kreshnik Qipi në Top Arena, në mbrëma. Në mbrëma. Kreshnik, si e këndje këtë botrorë? Shumë surpriza ka pasu. Po, sigurisht. Kje sot me? Në botë, ato të sot me të ishin goditet më të rënda, do të thosha. Ishin ato në nënbrez. Kërkush nuk e beson dhe që mund të inë këte Belgjika që deri në këto vite ka pas, do të është talentet ndoshta më të mëdhenj të kësaj periude. Sa kemi prit të Belgjike të mërshme? Ndërsa Gjermania mbetet gjithmonë me atë emrin e math. Dhe kërkush nuk e beson, si do të thua që do të largohet Gjermania. Jo, ta nisim me këta besushme. Ta nisim me këta se këtë e nostalgia bëgat vetën. Ky është ai flamurtari i madh. Gzim Sinemati ka pas gjithë shokta dhe ju një pjesë e mirë këtyre frekuentoni. Po, jeni akoma shok. Po. Që nga Rapotan shofun këtu, Vasil Rusi në qendër, Bubeqi, Ferko. Ky është flamurtari më i mirë gjithë kohërave. Gjithë kohërave, flamurtari i madh. Besoj po. Besoj, po. Okej, ne do flasim dhe për të flamurtar, për ndërkohë jemi në botëror. Lamberti, sot, ku është Lamberti? Që e pëndodhë? Ka ardhër sot, dëgjoj, ky zotëria vjen vetëm për botëror apo evropian dhe ka i zakon të keqë. Bën penalti dhe merë golin. Top, fakt. Sot s'ka për të varë me vete. Sepse ka ndryshuar regullat. Në ngrof që ka atmosferën, si shdita bëj, vetëm Kaçinari! Tani do bëjmë një pak bash. Ti do shoqërosh, do prezantim. Alesia bën prezantim. Jo, Keçik. Alesia bën prezantimin e fituarve special. Ti do bësh notat muzikore. Për shembull, cila do jetë kolona zonore e këtij personazhi? Me Vlan Shaba. Oke, Rosh, faleminderit. Çka kishim bërë? Kërkojnë dje se isha duke bënë takim 4 minutësh. Po. Ne të pritëm me këngë dashje. Atëre, arbitria si e ka rënë? Atëre kemi Emanuela Rustën. Ajo zonja arbitria. Emanuela, ke futur frikën Kaçinarit, kishte vjerë ato. Kishte vjerë. Arbitra e kampionatit shqiptar të futbollit kategori superiore dashur miq. Ka jetë për te. Ka jetë për te Jeminit. Ka jetë për te Jeminit, që do quhet? Kemi dhe një blogere që ti e peq parë si ishe veshur, kështu që dua muzikën për të dhe quhet? Kejda, Kejda Tupi. Kejda, mirëse vjen. Mirëse vjen gjeta. Tani, qa ishte kjo? Pse e bure muzikën Barbie ti? Se për qarë? A të më dha?
Kejda da shërmisht të Toparena, blogere, influencer, arkitekte, rea to, falenderit kida që ka arte këne. Po mua, ku që në shëshërën në Jo, një sekundë. Ti tani, do në bësh një këngë për hyrje, qik më të gjatë dhe të bukur dhe të shioj. Hajde, një gjënga të tuat. Qik më të gjatë. Në shite në lokal, kur në luanim të shtu në vëllajv. Sa po ullej në banak, i afroja unë një got, dhe më duke i vedja se isha me fat. Sy të sajrë shonin drit, nga di bësha tja them, më mungon të paguzim, drit dhe i trupi. Ja vashpejna rogullisit, me predeksin e flirtimit, nërsa vjeshtë ndal nga dalë e zurit imri. Po le ti nuk erdi ma, sa ka bim që nuk i tharë, se shumë e doja. Më eftonë ta e toja, dhe të fshie qa unë praba, një shikimi, një buzqeshje, asje. Kupsoj, dhe rani që në në shatin tim vajtoj. Tani pare se të vishë këtu, prezento të madhre të dhejnve Lambert Jorgaci. Një presin Lambert Jorgaci. Eja, Gjerte, eja. Eja, se sot e nisëm nga havi me muzikë, se pusi jemi nga brënda. Në fakt... E unë me një basti unë me 2-3, sa ke unë burë? Unë? Po. Apo ti. Mirë, për para se të fillojmë, a shojmë pak një titull të markës? Shojmë pak. A shojmë pak se... Me që dashke një titull të markës. Qëfar thot, Manush? Danke. Danke, Havertz. Falenderon Spanja, falenderon Gjermanin. Dhe bën... në median më autoritare sportive të mundshme. Dhe s'kishe si t'ishtë ndryshe se sot Spanja për pak mori valigjet në mënyrë fare të papritur. Jupi. Vetëm me ato 9 minuta apo 100 sa shkuan ato të sotmet, mund të bësh një libër të gjithin. Pra ky është futbolli. Në çdo sport tjetër, relativiteti është shumë më i ulët. Pra do ishe... logike që një skuadra e forcë është Spanja do mund të jo pa odjesit për do e mund të të Japonim, po themi Gjermania do mund të shumë kolaj Kostarika në shdo sport tjetër, pra shfarë dolloj sporti që të luaj, kështu të mdote, por futboli prandaj është ajo loj magjike, loj që tjep emocionet më dha të rishtim të madhë, është gënjim të madhë, po themi përfshin ka shumë njerë, sepse është pikërisht kështu, të them drejten. Mua këto nuk më përqenjë këto lojnë ndeshjesh. Ajo që bërë Spanja sot pjesën e dytë, nuk më përqenjë, po e diskutohet edhe me Qipi që parë, po edhe me ty që nuk hynë të fair play sportiv, po themi. Pra, ti mund të gabosh ndeshjen, në kuptimin e impostimit të ndeshjes, të mënyrën se si përbash, më kundështare, mund të humbësh raste për para porte, të potë, por ama, për intensitetin, për dëshiren, për të fituar, për të bërë atë që ti mesatarisht bërë në çdo ndeshje. Pra nuk është se i kërkoj Spanjës, nga Spanja vetë, nga tifozët e saj, pëthemi, që të bënde mrekullira, për me afton të bënde Spanjën, si që bërë pjesën e parë në disa minuta, rreth 25-30 minuta në pjesën e parë, dhe pasaj në pjesën e dytë që nuk e bërë. Por dhe Gjermania nga ana tjetër, është një dështimi madhë, pëthemi dhe një keqardhje sportive. Për gjithë tifozë gjermanisë janë këtu, po edhe për ata që nuk e në tifozë gjermanisë, vetë kompeticioni e ndjenë mungesë gjermanisë. Por që duon që të kënë skuadrat e forta, sepse për skuadrat e forta e bëjnë kompeticioni në fundit, edhe pse këtë kompeticion ka problemet tia, edhe Gjermania, në që se ka një rast në cilë e meriton të dilë dhe ishe pikërish kësot, sepse në një moment caktuar, Kostarika po e mundte, po e mundte ishe gatit përshnuar dhe po tenton të bëndet gol
nuk më pëlqeu as Gjermania në kompleksitet në saj, një skuadër e rrëmujshme. Por mos u dashkë që të mësojmë ne me botror që nuk e për të mësuar, nuk ka për ndodhur kjo. Këto janë ne gjithmonë shpresohet, gjithmonë thuhet. Manush, e di pse pafuqia e Spanjës mua më duk një lloj damke. Jo. Që s'kishte botë jo Spanja pas kush. Nuk jam dakord. Spanja 4 ditë rite me gjithmonë do dalin me atë fal me Busquetsin të mbarum. Po pse s'isha ashtu në ndeshjen para po ndeshjen e dytë? Unë nuk kam parë një skuadër më të pafuqishme para freskisë japoneze më. Edhe kjo është diçka që e shef me sy. Po gjithmonë do dalin skuadra që fizikisht do përballen shumë mirë në kompeticion. Fizikisht, freskisht, dhe rendiment maksimal. Prandaj po them që cilësia, vizion të qartë, dua të shoh në dy gola. Ku ke pati rendiment si Japonia, more? Ajo është se s'ka bërë asnjë. Pjesa e parë mund të shkojë 3-0, 3-4-0 për Gjermaninë, për Spanjën. Dy sur me dy gola duha. Pjesa e parë mund të shkojë 3-4-0. Manush, po nuk është futbolli vetëm vrapim, se kanë vrapuar gjithmonë aziatikët. Puna është që Franca s'është për Francë. Po se shikni si anomali Gjermania s'bën Gjermanin dhe Spanja s'bën Spanjën. Po me këtë pra mos duhet të mësojmë ne me një futboll ndryshe në këtë botror që është barabarta tani. Tema e madhe e botrorit u quaj shkelja e drejtë e njeriu. Kurse për sa i përket fushës është shkelja e drejtë e futbollit nga ekipet e mëdha. Pse? Po duke filluar që nga Franca, duke përfunduar ke Belgjika, duke shkuar ke Gjermania, nuk janë 100% ekipet e mëdha, kanë bërë shumë llogarira. Ai titull që lexon Marka, imagjino çdo të thotë tani media, çdo të thotë media gjermane për spanjollët. Ko ça o çipin ça viti kemi luajtur me Barcelona? Në 87? 86. Ai që unë kam dëgjuar me veshët e mi nga gazetari spanjoll në 1986, thoshte shprehimisht kur luante Barcelona me flamurtari, edhe un kam dhe gazetat i kam akoma në shtëpi. Nuk ka më skuadra të vllajë të vogla, thoshte në 86. Sepse flamurtari ishte surpriza e radhës në Barcelonë. Neve duhet mësojmë me këtë futbollin e surprizave. Mjafton të kesh 11 çunat, kolauduar, që luajn mirë me njëri tjetrin, bëjnë futboll cilësor, shënojnë. Ajo që neve nuk arritëm dot, të ishin frikrat, se ne vinim nga një tjetër sistem nga. Po ti tani që s'ka si frikë, po çfarë frikë ka? Për paraja fut Spanjës dhe Gjermanisë, për organizim, për çdo gjë. Kështu që sa dali frika, të pritet këtu fitoka. Fali për këtë monolog. Kaluan ka qenë krejt ndryshe. Kaluan ka qenë krejt ndryshe, nuk mund të flasësh fare për atë periudhë. Sepse nuk e diskutoj jo, po ne takojmë jo vetëm kë gazetarit të interesonte. Ose i shikonim nga kokat e këmbët. Po di, e di, e di, ne e di mirë, ne e di mirë. Ndërsa për këto ndeshje sot do të thosha që ekipi gjerman kupa bëhet një herë në 4 vjet. Pikërisht për këtë arsye, sepse nuk mund të shkojë më gjatë. Dhe ti s'mund të jesh gjithë jetën, Gjermania ka ekip të mirë dhe do të bëhet edhe ekip mirë. Ato konsumojnë, kalojnë vitet. Vetë këtë fakti, Gjermania përsëri mund ta kontrollonte lojën sot dhe mund ta fitonte. Po është e domosdoshme që të çfrytëzosh ato mundësi. Po keni parasysh fillimin e lojës që është shumë e avantazhuar në lojë. Pa, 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 pa. Si situata. Jemi duke parë. Pastaj kthehet. Ja goli parë i Gjermanisë, jemi duke parë ndër fuqive. Kthehet ana psikologjike që është po kaq e rëndësishme në futboll, shumë është një faktor tepër i rëndësishëm. Këtë e kuptojnë ata që e kuptojnë mirë futbollin, që është faktor. Dhe në momentin që ty të ka ikur ana psikologjike të shkatruar loja, të marrësh talentet më të mëdha, ti fusesh në fush, nuk mund ta barazosh më. Është e vështirë. Kjo ndodhi sot me gjermanët. Edhe pse un kam rezervat e mia në lidhje me ato futbollistë që luajnë sot, që nga kaçja e mbrojtjes. A ke Gjermania? Po po, si janë futbollistë për të luajtur me Gjermaninë. Jo, ajo fakt një pjesë e madhe. Kjo që po thotë është një Gjermani me keqardhje për Japoninë, se sot e bëri detyrën ajo. Sot fitoi 4-2 e bëri detyrën e shtëpisë, më thën. Jo, jo, po prapë është sa bëri si jo, se ka bërë detyrën. Po ishte po si të shikosh fundin e shumë brishtë por tani ishte shumë brishtë. Po të shikosh fundin e ndeshjes të Gjermanisë. Anush ka dalë Costa Rica disa herë 4-2 me Costa Rica çfarë bëri detyrën. Vetëm një diçka, po të shikosh fundin e ndeshjes të Gjermanisë, aty kupton që Gjermania duhet të ikte. Lojtarët jo sigurisht e lënë. Si shkruan Bildi, shikoj si shkruan Bildi. Me ai, domethënë gazetarë gjermane. Ku ka vajtur ajo Gjermania apo këto ekipe që kur çfarë thot Bildi? Ta u takoshin me lojtarë kundërshtar. Jemi jashtë botrorit. Është e turshme jemi jashtë botrorit. Thot Gjerman, thot Bildi. Po se u bën dy botrorë manush. Për Gjermaninë. Po, dhe Rusia. Dhe botrorin tjetër, në Rusi dhe botrorin. Po, që janë dy botrorë. Kemi edhe europianin në mes. Kishte në 32 shtatë larguar. Në fakt është turshme. Është turshme. Në sot unë duke parë ndeshjen, kam pasur disa analiza ndryshme, refleksione ndryshme. Për shembull, fillimisht pjesën e parë të Spanjës. Edhe çfarë mendova, që të jemi sinqert. Thashë po mendoj që Luis Enrique është një trajner shumë i mirë. Mendova që trajneri i Belgjikës nuk e ka skuadrën kontroll. Trajneri i Francës nuk e ka skuadrën kontroll, apo ndonjë trajner tjetër ndonjë skuadër me radhë të tjera dhe po thosha Luis Enrique futi 4 lojtarë të rinj, por balancën e skuadrës ishin po ato.
pjesa parë. Skuadra ishte po ajo, cilësia, fizionomia, të gjitha, sepse është një trajner që nuk shep në fytyrë asnjëri. Ai ka nxjerr jashtë, ai Sergio Ramos nuk e mori në botror. Nuk merr, nuk ka marr lojtar shumë të mirë. Vërtet, vërtet. Pram, nuk mori Tiagun. Dhe thash, më në fund, Spanja ka pasur po. Këta kanë qenë si Bonachon, Del Bosque, këta trajnerët e tjerë, po themi, me skuadra të ndaftë tjetër me trajnerë. Por kështu më duk. Nuk është se ai nuk e pati nën kontroll skuadrën në këtë. Unë shpresoj që ata të kenë për Spanjën, unë shpresoj që ata të kenë toleruar sportivisht, se në qëse Spanja në pjesën e dytë ka dhënë maksimum në vetë, kjo nuk është premtuese për vazhdimin e botërorit. Të siguroj ty që Spanja ka dhënë maksimumin dhe s'ka më për tolerim se ai që është kualifikuar. Flitet për ca llogari që mos dilte në vend të parë, mos flasë. Jo, jo, ore s'ka llogari se ishte jashtë botërorit për Spanjën 10 minuta. Spanja mbajti Gjermaninë. Po them që në vend të shkosh me marshë 4-5, rrim edhe 3-tin po. Ore njeriu nuk bën llogari në. Ore ishin nga mendoj që bën llogari këtu, është sukses të kalosh turnin, ku ka llogari këtu? Po si ka mundësi çan ndryshimi pjesa parë pjesa dytë për shembull. Gjermania mbajti Spanjën thot Manushi. Gjermania mbajti dot vetën e vet. Se iku. Sepse ka marrë në. Sepse mendon ti që Spanja ja lën mëshirën e fatit të kualifikimin e vetë. Spanja u kualifikua. Po Spanja si se Spanja më nushtie pesë shumë mirë. Po si se për sa që ka, jo se e la vetë. Jo se e la vetë, më jo. Po këto po ku të shojmë. Po dakord me Redin kur thotë që ata ai bëri ndryshimet dhe stilin e ruajti. Po si se Spanja. Pjesë parë po. Spanja. Po pse mos kjo Spanja ishte me Gjermaninë. Spanja ka. Vazhdimsi më të madh në dy pjesë, 90 minuta Spanja ka futboll konstant. Megjithatë për to çuditë. Pjesa parë ishte në skuadrën, Po ndron dhe skuadrën, ka shumë lojtarë. Dhe për kënaqësinë e Manushit, po, ka futur tre. Në atë Spanjë që është ashtu, Manushi nuk do Moratën, Morata 3 ndeshje 3 gola. Në 60 ndeshje me Spanjën 30 gola. Ai që kritikohet më shumë nga gjithë, kur s'ka Spanjë ka Morata. Se ti se do, tallesh me Moratën, po Morata. Po i kritikuar në Spanjë, i shërben Spanjës ditë të vështira. Aman, po ke po pastaj që shtrihet aty që bën. Mos edhe diçka për Gjermaninë. Ta rregullojmë çik fytin. Rrugë Allah, ja. Ajde, pas ta flasë më shumë. Ashtu dhe ju duhet Style All Hot, që përdoret për lehtësimin e rrugës të zakonshme, gjithi si dhe infekcionëve të rrugëve të shqipëme të primarjes. Të shoqëruar me simptomat e më poshtme, dhimbje koke, temperatur trupore e rritur, ethe, ruf, të shtima, e gjeni në çdo farmaci, kështu që përpara përdorimit këshilloni me mjekun ose farmacistin tuaj. Style All Hot gjithmonë më i miri kundër gripit. Ndërkohë, tani marrim nga një opinion nga Kaçinari, nga Keda si tifoz, ti me këpoti po ti. Unë do ta them fund me këpoti tifozlik, po do bëj edhe unë një refleksion, siç tha Redi. Aman, ta kjo ta ti refleksion. Unë mendoj që ne kemi vite që mësojemi nga këto ekipet e vogla që i prishin punë ekipeve të mëdhaja, që ne jemi mësuar të shohim përjetësisht si ekipe të mëdhaja dhe të paluajtshme. Në fakt, dhe mendoj që futbolli është bërë shumë skematik së fundmi dhe është bërë shumë i zgjuar dhe nuk kemi kemi Brazilin për shembull që ka qenë ekzemplar i një futbolli ekspresiv dhe i paorganizuar. Mora vesh me këtë tifoz. E ke shkruar mball. E kam ë. Nga tatuazhet, nga gjërat. E kam ë. Ta, kështu që sot ishte një ditë shumë e gëzueshme për mua. Faleminderit gjithëve. Mirë, pastaj kjo reflektoi kjo muzika që do na bësh. E ke mundoja ta pyesja pak edhe në lidhje me Emanuelën, ndjes. Edhe në lidhje me arbitrën femër që ka arbitruar ndeshën e Gjermanisë dhe Costa Ricës, Stefani Francezia. Po, pikë së pari, unë dua të them që vërtet është një vlerësim shumë e madh që po i jepet arbitrave femra, sa do të thotë që e kemi rrëzuar poshtë atë pjesën e eksperimenteve që nuk funksionojnë. Ishte më së qartë që është një eksperiment dhe nuk dua që ta quajmë eksperiment, sepse kur flasim për femra gjithmonë do gjejmë diçka një epitet ndryshe. Ndërsa kur flasim për meshkujt është çdo gjë në rregull. Për mua nuk ka asnjë. Për mua ndeshja ishte një lloj si ta gjykonte një mashkull dhe ajo tregoi aftësi dhe ka treguar me kohë që ka aftësi shumë të mira, qoftë përgatitje fizike, qoftë në vendime në fushë dhe vërtet ka dhe autoritetin, kështu që është më se merituar që femra të jenë pjesë. Kur do vini që ta bëjmë një derbi të arbitrosh këtu në Shqipëri? Po se me punë tani 90 orë është një derbi. Me punë çdo gjë arrihet. Ke qenë katërt apo ta ngadal mund dalësh ke para? Po. Hajde më vjeni gocë për derbi. Lorenzo si të duk? Shumë mirë, unë kam ndjekur i kapitan. Jo, jo, se kam për përgjigje për arbitrat gjyqtarë sot gocën nga po në fakt francezë. Nuk është se u vënë ndonjë provë
se nuk kishte raste, por në disa raste, pastaj po ti futesh të analizosh në çdo pozicion. E po ti fillove të josh deshë vështirë, jo ka marrë përsipër shumë rreziqe. Jo, shikoj, sot u trembe se ke edhe rivale për fat. Edi, unë dash vendimin edhe te paso mondial sot. Nuk e kam te më shumë mendoj që rrezikon që të kthehet në bumerang dhe FIFA-s kjo situatë, sepse këto ndeshje, kjo ndeshje për mua donte një arbitër me shumë eksperiencë. Se po të them tani mashkull do duket sigur sepse janë të tilla ndeshjet dhe mund ta ngarkonin këtë. Po themi ne që dhe koca nuk ka problem me eksperiencën. Nuk ku ndje mungesa eksperiencës, këtë po themi. Okej, dakor, ose tani prova u kaluam me Lulën. Mendoj që Stefania tregoi mjaftueshëm eksperiencën e saj që kishte për sa i përket arbitrimit. Dhe në fakt çdo gjë korrekte. Sigur u binte ngocave se sa çu. Po pra, po më kurrizoj. Të dy ekipet ishin ankuar. Pse këtë ndeshje? Po patjetër mësh. Ankuar. Nuk e quajnë vlerësuar. Nuk jam mësuar akoma, duhet të shohim shumë thema në arbitrim, jo një. Po pra do kemi. Edhe një kemi. Jo tre ishin. Në këtë rast i parë që e kemi ne një nga kampionët e botërorit. Bravo nga Neymar. Keita ka dalë nga Season Talk, ndërkohë sot është një influencer dhe blogere në cishtë në qytet, është arkitekte. Pa tjetër. Dhe kur boko Gjermania knaqet, po sot e ka ditë mërzitur. Do të thënë sot është mërzitur. Nuk jam më shumë entuziazmuar sot për skualifikimin në Gjermanisë, por që prapë së prapë ngelet skuadra ime zemrës. Po më mbështes. Gjermani se tradhon. Jo, normalisht jo. Midis blogeres, influencers, arkitektes, ku është Keita më shumë? Arkitekte. Super. Ti me Vlan. Midis me Vlanit. Me Vlanit, ku je ti ke këta me Vlanat? Në barë tani se ku ka i 4 minutë, po i pratik çfarë. Jo, iku ai. Iku. Si e pendeshet sot? Me thonë drejtën, merë dike që është jashtë Gjermania. Gjermania. Po, dysem që e kam shiuar ndeshën si një finale. Pa më vërësishë nuk është më, por që ka bën një ndeshë shumë të mirë. Por që në futbol ndodhin këto gjona. Nuk është edhe bukur të shofësh një Japoni pse jo në finale. Nuk është e thonë gjithmonë do të shikojmë Gjermaninë apo Italinë. Ajo, Fajrë Rave, s'ka pse tani mos ndeshin e rallë se ka shumë forë se ka me Kroacinë. Shofim atë rastin e topit famshëm që që apo jo jashtë ke goli dyti Koreës. Sepse ajo dohet polemike madhe, po na duhet dima ju e sot. Kemi një foto, super foto, ta shofim dhe ta diskutojmë. Ora është 11:08 minuta, vjen nga Verde Watches, live, ja ku e kemi, pam, pam. Ky është goli. Po. Atëherë, sa do ta shikojmë, e kam parë në 4 plane, po. Duket njërë, duket jashtë, njërë, duket brenda. Ti na ke mësuar ne tani, logjikën, atë na kujto. Atëherë, topi duhet të dalë 100% nga vija, edhe 1 mm sikur të jetë, po jo topi ta prek vijen. Po pra po. Të kuptojmi, arku i topit. A, gjithë topi. Tani. Ma jepi top tu, si e topit. Një top. Të lutem, bashkë qik topin. Shpejt, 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 shpejt. Dhe i arku me prekjen e topit, mund të ketë 10 cm apsira. Ja ku e ke vizën, Manush. Ja ku e ke vizën. Do me thënë. Arku topit duhet jetë këtu që të ketë një apsir këtu. Bravo, mos ta prek arku fare. Po, kjo ishte këtu. Atëre po esh atje dhe ka 1 mm, po flasë ose 0 elektronikisht. Ja ku e ke dhe rastin, edhe krani mund të ndimoj qartë fare këtu. Atëre, nga kjo pamje duket sikur ka dalë topi, po ta shikonje nga kamera lartë. Njësoj si kjo pra është? Jo, dakord pra, po është një pamje nga lartë që duke akoma më brenda. Topi. Është një topi, është një këshu. Që duke i pa dalë? I pa dalë. Pa jo pra, atëm e për basë. Manu, shiko, e gjithë disë... E ke për këtë pra? Ja, kjo, bravo. Kjo është pamje ideale për të diskutuar që aty mund tjetë 1 mm që s'ka dalë. Por, edhe në tenis, kur shonë hien që jep që e kërkojnë qenisët për të parë me kanë matë, jep jenë dhe janë dimensionet e topit marë. Po, ajo që unë ta një skuptoj, është argjuar gjithë kjo energji për teknologjinë. Kjo duhet të vije kjo, via fundore, si që është goal-line teknologjinë. Sepse nga një cross aty, rezikonë, s'po them për vijin asore. A, këtë se shefas arbitri asore, se nga kratë totalit. Po dhe ta shikojmë, edhi, me sy të lirë, nuk e shikon asore. Po se kanë vënë si goal line këtë gjë? Jam i sigur që në basë të rasti, do ta shikojmë shumë shpesh dhe këtu, që do të japë në orë. Aty ka një problemë nësh, me vizën. Se aty vija nuk është sfumohet në fund, nuk ka aty, fundi vizës... Po pra, ka vetëm kompjuter... Fundi vizës aty nuk është shumë i qartë. Pra, sepse nuk është njësoj si viza tenisit, e cila nuk ka sfumatur në fund. E qartë, është më vërtet. Po prapë, ka kompjuter i ka... Kurse ajo është një vizë bërë me të shiritën në barë, si për barë. Një vizë bërë, shtu është. Që ajo ka sfumatur, ajo në qësë nuk bëhet, do thënë, këtu është fati i keqë. Ti si mendonë për fundimisht? I Gjermanis dhe fati i mirë, për mua i është jashtë. Për mua është nuk ka dalë. Në qësë asaj, i shkojmë me logikën si shluhet futbolli,
sepse siç duhet futbolli, topi del jashtë në momentin që del ajo pjesa që prek. Tjetër është kur është në goal line, që është te pjesa aty, është me sensorin, po themi. Kjo është për të zgjidhur, mos sepse një logjika e goal line çohet deri në tre. Po ishte brenda vjes fatale ky topi, do ishte gol? Jo. Jo. Se se kaluar që të përshin. Rëngjirë, rëngjirë. Kjo jep gjithë shpjegimin që është gol i rregullt. Qa po thoi, Kosta? Teknike unë për super arbitrin tonë, edhe për super arbitrën. Kur ai sistemi topit arriti kapi fjen e flokut Cristiano Ronaldo, të skapi këtë zonë. Edhe qipi topit. Sa ka qipe ajo? Njëreka. Po duhet të koordinohet me Binance, do më thënë ajo nuk është në program. Bravo, Kosta. Ajo që është që programi është, bravo, Kosta. Se na është po... Na është po flokë të Ronaldo. A e disi jemi sot? Sot jemi... O, Andrej Lamberto. Cila është sinfonia e Beethovenit më tragjike, më tragjike, më... Pesa. Pesa, aty ke pesa. Pesa. Gjermania psoj 5 gola. Gjermania psoj 5 gola. Gjermania psoj 5 gola. Më treneshje, ku ka delë kampion e botën 2014, ka psu gjithë turneon 4 gola. Imaginohet sa të regusi është për mbrojtjen e Gjermanisë. Kjo është pra, është e që thaj Kështniku. Po pse, që mund, ti mendonë në qipi që edhe në seleksionim mund të bëndë të më mirë treneri Gjerman? Ka lojtarë talentuar që si ka grumulluar si pas te? Sigurisht, unë nuk e se një e ndjek mirë kamerat në Gjerman, po këto futbolista që pashë sot, këto lojtarë që pashë sot, në asimënyrë së mund të aveshin fanel në Gjermanisë. Ishin shumë defektorë. Në javën parë, duke që më rrëzat në ordinë. Në javën parë. Që janë në gjiro. Që ditën e parë u me... Për ekipet e tjera. Për ne është apokalitë. Kër shikon klasifikimin, duke që ka vënd klasifikim për sushi. Kër shikon sushi në një. Kër futet e grupet e leta, Gjermania, sushi, ditë të bjarë, ke jam ato, po mësorën e të gjithë. Do mendoj, Spanjë, Gjermani ishin finalor të kualifikuar. Sigur se flite edhe për Belgjik-Spanjë, Belgjik-Kroaci. Më thë, ajo të qipi për mbrojtën Gjermanisë është e vërtet. Ka shumë defekte, por ama, Gjermania ka dy lojtarë brënda, që është Musiala dhe Sané, që janë lojtarë të rangu botëror. Unë duke parë Musialën pjesë e parë, mu duke si një Messi arshëm, do më thënë, apo si këta lojtarë me dhënët e arzakonshme, këta shumë vite, pa parë një lojtarë ka ishtë mirë, një lojtarë që të entuziasmonë, me ashullë lojtarë, si shë aji, apo Sané, ti mund të ndërtosh skuadrën, pra, mund të ndërtosh skuadrën. Redi, kish një defekt shumë të matë, Musiala, e mbande shumë topën, po, mbande shumë topën, hynte në individualisht në gjërë. Po, ne themi, ti mund të bësh qëfar duash në loj, mund të triblosht një 10 lojtarë. Problemi shkua që në topin, a i topin final, e umbiste dhe goditin, dhe dyja, dhe goditin e portës dhe topin final. A i duhe që është një vjeçar që do duash. A i do në ti imponojët, a i bënde shumë shumë se që duhet bënde. Po, është vërtet. 4 veta në i zonë gushtë e nuk e pasonde, është u është të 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 t Me një eksperiencë 30 vjeçare, ka Dio Group sjell për përdoruesit e automjeteve servisin më bashkohor në vend. Aty do të gjeni një gamë të gjerë produktesh, staf profesional dhe të kualifikuar, teknologji më moderne si edhe shpejtësi në zgjidhjen e problemeve që mund të ketë automjeti juaj. Kështu që vetëm tek servis ka Dio në autostradën Tiranë-Durrës kilometri i 6 mos harroni. Kjo është zgjidhja. Shohim edhe një herë tabelën që u paraqit pak më parë sepse ishin pak a shumë çiftet kur mungon dita e nesërme. Kemi Marok-Spanjë. Pra, këtë grupi ka Anglisë. Kush pritet këtë dyshe fundit tu? Brazili. Brazili? Aty pritet Portugalia. Portugalia, Brazili? Brazili. Jo, prit. Brazili shtej? Po, Brazili shtej nga nga tjetër. Po, pra, Spanja... Qo se deli pari Brazili, shkom këtë, qo se Portugalia në parë tjetër. Po, po. I binte me Spanjën diku këtu, se... Ore, mos boni logari, mërë Spanjën ishte marrume. Ore, shboni logari, i që i dorë nga logari. Ore, Spanjollët, Ora, ishte fizikisht e rënuar komplet Spanja. Ajde, shumë që këti Gjermania, qa rastet kemi? Po, me qa thoshe të këtë Spanjohë? Kemi 3 rastet e Gjermania. Qaj konvenion e tyre? Më shumë të duar me Marokun, apo me... Ata të që ka lukë turni në rëse? Jo. Po fitote Kostarika i këtë shpjeta. Një logarie kam bërë ta. Pra me Kroacina dhe Marokun. Spanja. Po, mirë më, tani, më fali qik. Ti me ndonë që Spanja, kjo Spanjë, me Marokun, pastaj do luaj me Francën si zonjë kjo Spanja, apo me Portugali? Po kështë që po bëtë, që mund luaj dhe Marokun me Polonin? Bjusë që të së përpara, Japonia kështë e kanë, op, rastet. Te Gjermania kemi 3 rastet. Disi jam këtë topit i qënë direkt.
Bëhet një manush. A teorikisht është kurs, thua më. Do të kaloj vizën komplet, se ka ndoshur me dyshim. Asa ti. Tani me që ishim te arbitrat në fakt. Mos më bota nisi i gëzuar që gjetë gabim ke goca. Tani shikoj. E ke gati këtë. Ma bën si. Po shikoj, të mos japësh këtë që ka dalë topi jashtë, do të thënë. Po. Tani çfarë të them unë, Emanuele? Po këtë gjë mund ta kishte gabuar edhe një mashkull. Kë ka gjithë gocë ka bën me këto. Me që ishte vajzë Emanuela. Madje ky do vendi gabim në çellim. Le të di. Vajzën kampionatin tonë është dhënë. Penalti ku ka qenë topi 2 metra jashtë 6 metra. Ta di që këta e kanë dhënë me qëllim sot se as merrem i fare me mikrofon dorë. Po mirë fare me ajo me vërtet nuk e fakto tani. Fare po vazhdo. Asansori si asansori i mas varri ashi se po nga këtu mund bëj. Varri s'ka si dëryhet, nuk dëryhet varri. Po them edhe thash. Jo mos ka dalë ajo kosta fare. Do të thënë tani. Hajde shkojmë tek goli i Gjermanisë. Kjo është dhënë për fat. Po ja është edhe një tjetër një rast, po për tani shikoj një goli i Gjermanisë, goli i Gjermanisë. Këtë është se u anullua fillim. Po u anullua, po kjo është çështje pastaj e varit e ta nxjerr kështu për pozicionin e as loja. Aty s'ka e ka ngritur vajza për pozicionin e as loja, po është milimetrik kështu, aty s'ka faj fare. Aty s'ka ta bën, po varri era aktivisht. Ishte një rast tjetër që ansoria ngre pozicionin e as loje dukshëm, vazhdonte lojën arbitra pa me gjithë flamur tani shikoj Edi. Unë nuk kam, do më thënë, o... Ja, ma jo. Gëzojmë kur shikoj vajzat në fushë, po bëjnë varë, po bëjnë varë tani, po bëjnë varë pra. Po varë pra, po. Në qofë se shikoj e ndeshën, se thonë që autoriteti e përballoj, tani në qofë se shikoj ti gabime të kësaj natyre, a, sepse... U qa pushti, u e më kujtojnë atë të more. Jo, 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 të shikoj... Menderë të madhë në arbitrinë. Të shikoj një rast tjetër që asistenti angre flamurin, po edhe në Milan Liverpool në 2005 ai ngrete flamurin aty u bë gol i tjetër. Vazhdoj me te. Po mirë gava. Ashtu ka ndodhur në finalin e 2005. Unë mendoj që sepse po e shohim pikërisht janë vajzat, janë vajzat. Se duhet të diskutohet patjetër kaq shumë një gabim sepse janë vajzat në fushë. Ja me bindu që nëse këto gabime do ishin bërë nga meshkuj nuk do kishim këtë diskutim kaq të theksuar sot. Po pse duhet të marrim patjetër një trajt gabime? Arbitri në Kanada nuk ka dy penallti më nëna. Emanuel, një diskutim para sy diçka, jemi gjithë me ty. E ktheu golin mbasi kishte mbaruar ndeshja. Pastaj nuk janë këto rastet e parë, ne kemi patë raste pafund që janë gabuar nga meshkujt në fushë në këtë botror, qoftë edhe nga sistemi i VAR, pse duhet patjetër që të shohim disa. Kjo ndeshja s'kishte raste të parë, Emanuela, sepse dje i vum vulën ata, është bërë gabim teknik. Sot janë marrë Franca me gjithatë dhe thuhet, domethënë që FIFA nuk ka çfarë bën, nuk ka anullon dot neshën që të bëjë ta quajë gabim teknik sepse nuk për afekt kohë dhe efekt moralit për botërorin. Sot tani sot në vendosjen e kësaj arbitre ka dhe një mesazh nga FIFA. Kush është mesazhi? Mesazhi është që në mes të Katarit po unë të vë arbitre femër. Po shumë mirë. Në vendin ku të drejtat e vajzave dhe zonjave kush e vendos? Preken dhe ka dhe kanë bërë gjë më të mirë. Ka kanë bravo, bravo. Kush mesazh? I monitor atë, atë. Me që FIFA me UEFA. Po me që FIFA me femër në krye. Po FIFA që janë me shkët gruje, arbitrat janë një femër. Nisë pa pas pashkut, se të një femër. A e the, ja e the. O, ju kemi qinë halë, qinë vjetë. Do të halë e shqisë, po FIFA me femër në kërë. FIFA e reti. Po edhe mund të ndodhë së shpiti, nuk është të ndi. FIFA në bashkëpunim. Një sekundë, mos zëtëri, a e the, bravo FIFA. Duartë Rokitër. Po FIFA në bashkëpunim me Katari nuk lejon tifozët femra as të festojnë. Po pse vajzat i lejo ka të arbitrojnë me pangat shkurtra, kurse tifozet në tribunë nuk i lejon, femrat? Po e tjilë është uniforma, e tjilë është uniforma arbitrimit. Jo të lutem, në qofë se FIFA ve kushte i ve vendit organizator, ti i qon një vajzë atje dhe shumirë kanë berë, ti ndalon tifozet. Atere ti qfarë? Ti ndalon shiriti, atere për qarë. Sot, ku është këtu? Unë do doja të pushoj se këtë, pusho. Unë doja të përshëndesja gjithë skuadrë e flamurtarit me një muzikë filmi që këtë vitës ne ke bërë në fillim verës. Sa i film është një do vlonë, për gjithë në jatët, edhe për një pjesën me në verës. Thank you.
dhe gjithçka në këtë pjesë të parë, pjesën e dytë në Top Arena me surpriza dhe diskutime, futboll, argëtim dhe emocione, edhe analiza. Pjesa e dytë, dashur miq, ja ku jemi në Top Arena. Në një ditë ku Gjermania largohet nga Katari. Neve kemi partnerin tonë, që përshëndesim gjithmonë në fillim pjesës dytë, dhe ai është Atlantic, fuqia juaj e sigurimeve, miku dhe partneri. Aty ku ne sigurojmë shtëpinë, makinën dhe çdo gjë tjetër. Cilësi, shpejtësi, komoditet, po mbi të gjitha njerëzillok. Ne e sjell vetëm Atlantic, fuqia juaj e sigurimeve. Si është si shpirt. Do. Kemi ne gjë që na kanë ngel nga para se të kalojmë tek mbaruam të gjë, kemi te Belgjika, po. Jo, atëre, shkojmë ke kronika, shohim ndeshjet që janë luajtur sot mbasdite. Po, po. Sepse një tjetër iku, siç tha Çipi çfarë Belgjika, surpriza të madhe. Kto janë Danimarka, Belgjika, nuk e di çfarë po ndodh. Reti do na analizoj direkt pas kronikës. Ishte kronika në fakt shumë surpriza sot sepse te Belgjika largohet nga Katari, por do doja ta diskutoja pak dhe me Redin. Redi, si ka mundësi një lojtar si Lukaku të humbasi kaq shumë raste në këtë ndeshje, le të themi. Ai u duk në disa raste ishte edhe pak i dëmtuar, po gjithsesi a kishte sot, i kishte mundësitë. Gjitha rastet i kanë shpjegimet po ti bash me radhë. Rasti i parë u duk shumë i pastër, rasti i shtyllës, që goditi në fakt këndi goditjes dhe dy lojtarët që kishin përballë e detyruan që ta hitë, ta hapte dhe të brendshëm pak më tepër se ç'duhet. Dhe në gjendjen që ai është, do të thënë gjendje psikofizike që po kalon, sepse nuk ka luajtur gjatë, ai ka bërë 20 minuta në ndeshjen e kaluar. Dhe u fut në 45 minutën e dytë të kësaj ndeshje me një përgjegjësi shumë të madhe, po themi. Dhe duhet një gjendje shumë e mirë për atë psikofizike që ti ta përballosh atë dhe ti je në gjendjen e durr për të realizuar, se duket e thjeshtë. Kurse në atë rastin, në ai rasti me kokë që dal topi jashtë, për fat të mirë të tij, sepse ai pasaj do ishte një skandal i madh mënyrë se si humbi. Kurse ai rasti i tretë ju përplas në këmbë, nuk mund duk. Ajo më shumë ishte për të rënduar situatën. Ti ishe një rasti fatkeqe. Është dita jo që bëhet pastaj. Është dita jo, domethënë. Me gjoks, me këmbë, çdo gjë. Ai rasti me kokë jo i gatshëm për ta marrë topin, i pa përqendruar, po themi, edhe pse në momentin që ai u fut, skuadrës i dha taktikisht. Pjesën e parë ishe Kroacia që luajti, pjesën e dytë ishe Belgjika që luajti. Ja ky rasti këtu ja, ky ishte. Po, në pjesën e dytë që u fut Lukaku, rastet i humbi, por taktikisht skuadra i dha shumë. Nuk diskutoj. Sepse ajo është një skuadër, sot ishte të paktën kërkuese, e ndërtuar mirë në pjesën e dytë, po edhe në pjesën e parë, por i mungonte, po themi, një pikë referimi përpara, në mënyrë që të. Pa atje kishte dalë topi sepse ngriti asistenti. Jo, nuk e ngriti asistenti, por kishte dalë, nuk u morën më ata. Po të futej në varë edhe pasaj. Do të dishte. Do të dishte që ishte ngriti, nuk e ngriti, nuk e ngriti. U barazon. Nuk e ngriti. Kështu që parazonë rasoj. Pra, kjo që logjika dhe kjo nuk është ndeshja e Lukakut. Nëse i ngelet Lukaku këtu, pastaj ata e bëjnë kok turku, po themi, për gjithë dështimet e Belgjikës. Këtu është dështimi. Ai më merdi keq kur e pash fund ndeshjes. Sot ka dhënë dorëgjën trajneri. Këtu është dështimi një brezi. Iku Martinez? E dytë trajneri që dërgohet. Ishte dështimi pas atij Martinez. Tu ishte dështimi një brezi shumë të talentuar. Në fakt që erdhi në këtë botror me problematika, me Lukaku të dëmtuar, me Mertens të dëmtuar, pa minuta loje, me ata mbrojtësat në tashmë jo në gjendje për të përballuar një skuadër kaq të fortë. Dhe ishte rasti i fundit. Nëse mban mend diskutimin që e bëri për Belgjikën. Ishte ekipi më i vjetër i botërorit. Po pra po. Por unë mendoj që nuk ishte mosha, sepse De Bruyne sot më thonë kuptuar fund ndeshjes se tha ne jemi të vjetër dhe nuk kemi asnjë shans. Kam vështirën që diçka ndodh aty brenda. Brezi Hart domethënë nuk mori, ata ishin vend tretë të botërorit tjetër më. Tani ne e kemi diskutimi i Belgjikës. Çipi më amenat të Nigerin që thoni do fitoj këtë Belgjikën. Kemi 3-4 edicione që ne themi është rasti i Belgjikës. Edicione kaluar do lë 3-të bota. Jo, po than ishte afër, do e kemi. Ja ja tham kumën e botës. Diskutimi që tham për Belgjikën, nëse e mban mend, është bërë përpara, ku diun, përpara. Po kemi diskutuar gjatë këtij Belgjikës. 6 vjetësh. Skuadër simpatike kjo? Jo, i diskutimi që i till, që kjo është një skuadër. Kjo është një skuadër me lojtarë shumë të mëdhenj, por që federatë e vogël dhe komb i vogël futbollistik. Dhe nganjëherë ta lojtarë bën më të mëdhenj se vetë skuadra. Dhe është problem menaxhimi. Kishte fakt ka në një skuadër tjetër, në një kombëtar tjetër të Gjermania për shembull, apo ku diun se çfarë, nuk do e thoshte dot De Bruyne atë që tha.
apo ai qendrëmbojësi tjetër të dalë dhe të bëjë replikën apo edhe Courtois. Është sakt. Pra si shtoshte ja... media franceze sot për mesfushën e Francës. Kishim shumë mesfushor, po s'kishim mesfush. Po pra, më vjen Çipi. Si e shef të bëj analizë Belgjikës? Unë jam dakord me ato që tha Redi, tek Belgjika ka një problem. Ato janë lojtarë shumë të mëdhenj. Unë them ndoshta kanë qenë talentet më të mëdha që ka pas Belgjika në këto 10 apo 20 vjeçar. Dhe ndoshta i trajneri i tyre nuk ishte i këtij niveli. Elementi Lukaku për rastin e sotëm është shumë i mangët me prezencën në ndeshje. Futbolli është reflekse. Në qoftë se ti mungon një ditë, stërvitja është stërvitje, s'ka lidhje fare me ndeshje. Në qoftë se ti mungon një ditë, i ke munguar një javë fushës, po mungove një javë, i ke munguar një muaj. Lukaku ka kohë dhe po të vëshëre, të gjitha veprimet janë mungesë refleksit. Ai nuk arrin të reagojë. Por është për të ardhur shumë keq se iku një brez i artë. Ndoshta sot ishin gjysma e atyre, se një pjesë e tyre kanë ikur. Ishte duhet me se zbën ta kurorizonin. Kjo Europa e mesme ikën. Duhet ta kurorizonin se zbën me një trofe. Belgjikën po sot një nga personazhet më të bukur të ndeshjes ka qenë ai me mask, Guardiola. I Kroacisë. Ai është një botëror 20 vjeç. Ai është personazhi më i bukur i Kroacisë sepse Kroacia nuk shkëlqeu, domethënë, është Kroacia në rënje, por ai është element që kërkojnë të gjithë në Evropë, 20 vjeç dhe po le gjurmë, domethënë, ti lojtar që lexon shumë i lojën. Guardiola, lojtar shumë i madh, një jetë nga Keita, kush është nga këto influenceri më i rëndësishëm nga këto sporti tani? Tregoj çik si është bota e ndarë aty. I sportit? Cristiano Ronaldo mbetet? Jo, unë jam fan se Neuerit, kështu që prapë ke Gjermania të shkoj. Shet Neueri kështu, qa produkte shesin futbolistët më shumë? Nuk e di që është më i miri. E di nga vjen e ujti? Është qaf mali, shu i special, vjen nga fërsi e mali. Se e pashe e mori, kështu pije një gëngë se duke se të lash fytë. Shioj. Qaf mali. Kemi dhe Homax. Nërkoj të gjeni se ku kompletohet shtëpia juaj, vetëm tek Homax, brendi më i njohur për produktet e shtëpisë Homax, pozicionon rrjetin e dyqaneve në Kosovë, Shqipëri dhe në Malë të Zi. Brendi më i furnizuar në fakt me mbi 25.000 produkte cilësore, kështu që na vizitoni në faqen ton www.homax.mk apo në rrjetet sociale Homax.mk. Gjithçka për shtëpinë tuaj, Homax. Jam kurioz me kë shkruan ty në këto orë. Kujt po shkruan ti tani në këto orë, të lutem. Ma iq kuriozitet. Kujtë me ndonë të ndonështë? Të dashurës. Pa dhe ndoshtë. Që ke fjuar? Ndrojë një këndin, jemi këndë bashkë me Alesja Bamin. Qa do rëfersh sot? Qa do rëfersh sot? Do të mendoj. Merdi keq për Belgjikën apo jo? Apo e që këti fosë kërani? Merdi keq për portierin e Belgjikës. Qa zakoni ka sërë? Por u regullu më brëmja. Si u regullu? Si tifoz i Brazilit që jam. Po qaj, do të gjotë, dito, vetëm japonez do përbalë. Jo më nuk e se dua, jo më nuk ka problem fare, mua thjesht kjo glorifikimi ma dhe këtyre ekipeve që ne ka vite që i shofim që s'po bëjnë në asgjë, kjo së pëlqen. Kjo që e marrë të garantuar. Si ka mundësi që një rocker do jetë me Brazilin, se e kemi parë më shumë me Amerikën, me Liverpoolin, me Brazilin. Amerika s'ka pas njerë lidhje me futbolin, me futbolin. Do të dhe në ekipë të Amerikës arë që e mbajmë në botërorë, shumë aksidentaj. Brazili bëpër me dhe këtë drejtë këtë Brazili. Dërsa Brazili ka qenë shumë ekspresiv, plus që botërori, 98 një dhe aqë, për botërori që më mbajmë në gjdo ndeshje, dhe sot me 4-2 më kujtu Brazili, Costa Rica 4-2, ka qenë botërori që u konkludu me fitoren heroike të Ronaldos. Po, po. Kështu që masët i botërori nuk e di me këmë tishë tjetër. Arbitrimit, keni simpati këshu? Në faktun që ku kam njësër pjesën e arbitrimit, jam fokusua vetëm të parit vetëm arbitrin dhe jo të shikuar futbolin si tifoze. Edhe më shumë fokusuam të pjesa e vendimeve dhe të frandot në fush, se si e shohë në syrin tim dhe se si do e zgjidhja o një situatu se do isha vetë në fushën e lojës. Unë e arbitrë ndërkomtar që të pëlqen, kush është në një arbitrë ndërkomtar që... Kolina. Në Champions League, apo... Po, Kolina ka qenë më i miri, po nuk diskutohet. Më i miri, më i bukri. Po për Modrić, kur do flasim që se, ka tani Modrić sot bëri super neshe, mos i ka mundësi. Ndeshet madhe shumë. Luftote topin e parë. 37 vjetë. Dërstonte, ishte ku një gjithë që është e i mundësi. Në që se vërë e re, në i moment, sepse priti që sot Modrić ka moshin që ka, por është një garanci, po të në moment që kap topin.
dhe duke qenë se lojtari i Interit më shoqëri, se jam keq me emrin, më kujto pa Brozovic. Brozovic. Do të thonë nuk ka ndeshje. Gjeni edhe një fotografi të Neuerit këtu, të lutem, ta shohim këtë. Nuk ka gjendjen e dur, nuk ka gjendjen e dur për të përballuar në një ndeshje të rëndësishme që kjo sotme, pritej Kovacic që të jep të kishin një kontribut shumë madh. Dhe prapë ishte Modrić që bëri punën e treve. Po ç'a bëri sot? Nuk e di avuar e gjatë ndeshjes që në moment po debatonte me Kovacic në moment që i do të thon për një aksion defensiv të munduar të tij. Ishte një moment luftoi një top, thashë më e men kur ti et Modrić, që Modrić u vitën vet. Ç'a ndodh me këtë Kovacic, si ka mundsi? Doja të thosha vazhdoj mendimin e Redit, më bukur se mezi fushës në përgjithësi janë lojtarët kryesor ato që mbajnë peshën më të madhe të skuadrës. Dhe interesant se Modrić është i kaluar në mosh, Brozovic nuk është se po ka arritë të 30-at. Edhe Brozovic, edhe Kovacic. Edhe Kovacic. Dhe është një treshe shumë simpatike. Po ato kanë klas shumë, e kanë të veçantë klasin. Ekipi fort, ekip shumë. E kanë klasin tepër të veçantë, që të tre. Dhe ndoshta kjo i bën që të jenë të tillë edhe Kroacia të jetë e tillë, që shfaqet në të gjitha rastet dhe me ekipet e forta dhe me ato të zakonshme ta ketë nivelin të palë kundur. Do doja të shtoja kësaj analize vetëm një fjali, se kush e di se botrori është i gjatë akoma. Ruajuni nga Maroku, nuk i diet. Po, se do thoshë. Po, po, po. Nga Japonia. Po. Nga Japonia. Tre më fezo, po Japonia lëre. Shpejt e shpejt, çka kemi? Kemi te Gjermania. Jepe edhe njoftimin e Tre më fezos. Vazhdon në Black Friday. Po, Black Friday ishte deri në datë 30 nëntor, po? Por vazhdojnë oferta deri në fund të dhjetorit. Okay, tashmë gjithë të dinë ku e gjejnë. Vazhdojmë te Gjermania me te Belgjika me Kroacinë. Ke Belgjika kemi dy raste po. Është si rasti djeshëm original. Ky është unikal se dha penalti. E dha penalti. Në fakt mua s'më duket fare penalti. Edhe thret vari. Jo, se thret vari, vari e thret për offside, e jep pozicion e jashtë loje këta. E thiri për offside vari pra, jo për penalti. Tani do të qëkojmë dhe offside. Na, ky... Offside pastaj është... Ky arbitrë po më shgënjen, sepse dhe në deshën e parë, është ky arbitrë që lejoj golin e Arabi Saudite me dorë. Qa po ndodhë me arbitrimin? Dhe nuk po e kuptoj do të, sepse ky është një nga... Edi, ky është një nga arbitrat më të mirë që ka në Evropë, është Angles, Anthony Taylor. Dhe këtë kampionat nuk e di se çfarë ku e ka... Derës është më mirë. Në Evropë tash. Këtu është pastaj, hajde gje pozicionin jashtë loje. Jam marr me Glendin Albanin 2 orë telefon. Ora ku është tani? Offside. Tani se kjo puna e supit është aq evazive. Jo. Po ja, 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 ja. Diskutimi që i ti leci. Shiko tani prit këtu, shiko. Ata nuk e çuan për të parë, isha po si offside. Për mendimin tënd, do është apo s'është? Shiko, pra ku është offside-u? Jo, ka një sjarim. Jo, pra jo, ja, rri këtu një, pasaj... Rështë apostë shofsajt, nuk e interpreton do të arbitri. A i e ti e shkoj për të parë që ky lojtari që është offsajt, ky që është offsajt, a i ishte ky influent në aksion, apo jo? Sa jo, nuk diskutohet, a i është fakt. Për shumë avor, pak, s'ka rëndësia, se u morë më është tani. Kjo pun milimetrash është. Vetëm supje di sipër, supje di sipër. Ata dinë se ku është ai. Ku e kanë dhënë vijën, po, dakor. Ata tani, por ky shkoi aty për të parë atë. Edi vazhdon. Sot çudita. Vazhdon. Alesja sikur gjoi historinë e tyre, i ka pra thënë për në sajt. Se ta tu. Tani vazhdon. Se vazhdon të pak, lejoje pak aksionin të kaloj, lejoje. Dhe tani të vazhdojmë te interpretimi. Ë. Ky, nëse është ashtu offside, pastaj ky interferon totalisht e aksionja, sepse kërcen pra. Bashkë me mbrojtësin. Kështu që, por kjo e vijës aty mua më le me goja, por se unë e shikoj në një vijë supin. Po do na vijë në Shqipëri të vizat, po në erdhën të vizat Shqipëri të për gëllat. Ja, Manuela Kantor, se... Manuela të vijë të vizat Shqipëri. Kështu që, po tani... do të shikoj të procesi. Përsa ko për i shojmë aty, në të armë të... Shumë shpet teknologjit. Vindë, pas të gjitha teknologjit. Kemi dhe i rast tjetër. Kemi i rast tjetër? Po, kemi... Hajde se, ora 12 pa qarek. Shpet, jemi qikritëm. Mos i vë njërzit në gjumë. Qaka? Qa rasti është kjo? Kjo është goli që... Po jo kaloj të Eoqi, Glendi kaloj të Maroku. Ke Maroku jemi. Maroku, okay. Po, jemi ke Maroku. Kjo është goli që është anulluar dhe mendoj që... Edhe këta e ka anulluar varë. Qa skuadri që kjo e Maroku të sa fort të lushin këta sa bugur. Ti nuk po i thoshe një gjuhë anulluar, vazhdo. Kjo historia re që bë, ti e shino goli, po 5 minuta qef. Argëtosh me gjithë, pastaj ul kokën këthe, i do zotë dhe, tani i do zotë. Kjo ka Barceleti, ka një gjimi Barceleti dhe pëstuat ajo. I recitër që dhe e qikë do përdo. Skuadrat Afrikane tani si janë, Maroku, ka dalë? Maroku... Gana në kemi? Senegali. Senegali në kemi? Qa presim nesër, Kamerunin do shta? Po. Kështu që
Çudi me Afrikën. Maroko se Senegali janë sukseset ndonjë. Kështu që ka gjëra. Jemi në fund të kësa pjesë e dashur miq. AK Invest është dalluar prej MoneyGram në pikat e ti 400 pika në gjithë Shqiprinë. Përveç shërbimeve të ndryshme që bëjnë ata në mikrofinanca, pra kemi fjalën për AK Invest, MoneyGram është vendi i dur për të bërë transfertën e parave. Qëndroni në këto ditë festash pranë familjarëve dhe miqve tuaj. Vetëm me MoneyGram. Shpejtësi, korrektësi dhe efikasitet maksimal. Pjesë e tretë kemi këndin e rëfimit e quajmë sot. E rëfimit. Së është me vërtetë. E rëfimit të me vlanit. Edhe përpara priftreshës. Ke prifti e rëfesh, priftreshë. Pjesë e tretë, tu, Tom Arena. Rikthehemi në këtë pjesë të tretë në këndin e së vërtetës me një personazh shumë të komentuar në fakt. Me vlanin. E paska të morë rogën të data një. Pse? Po i shofë shumë entuziast. Të entuziasmuar, ha? Po, po, ati se kemur me pesë. Këto janë energjia, publiku ju një dashur, gjithë shka që kemi në këtë studio. Po ndërko, me vlan t'i edhe shumë i dashur për gjithë vjerat, mërë djallë. E vërtetë, e ndrash do vjerë, e vërtetë. Janë mërzit tani që të fanë të reatuar. Me zi prisin të reatonin tani ke mërzit. Mërzit që i këtë kredat. Po një vjerë ke lumëturuar në faktë. Nëse e thua ti. Si po shkon lidhja jote me Albulenën? Se tani, shëqyrë zotit, kemi rënë ratë të gjithë. Po, po, dhe ti po flegju më ratë, ha? Jo, unë jo, po, gjithë ato që ishin më ratë. Mua me blasë, po më zinë të gjithë. Pra ndaj viktu në Top Arena dheri vonë. E, në fakt, po, edhe vi shumë i gotë si qikë se... Hecë më hecë, hecë. Gjela të uzime qunët e lagjës për ditë, e, ma jep pak numën e Alesis, ma jep se shumë e bukur kjo gosa. Lidhja me vlanë, hajtë. Që ke vesh bukur sot e pas ke kombinu me tatuajin, që ke bo... Falemderit, ti e ju të bërë, po sot që ke dhe ma jo. Falemderit. Vazhdojmë, vazhdojmë. Vazhdojmë të Lidhja tani, ha, mos të ndajsh para kohë e për një. Si po shkon Lidhja jote? Mirë, mirë. Mirë? Vëdhëm kaqë, mirë? Po mirë pra, që do të thimë. Mirë, okej. Do të kërsej tani. Na zbulo gjesim romantik që ke bërë për të. Gjesi ma romantik. Po, që kam shku në Kosovë me makinë. Gjesë romantik? Po, romantik, se isha i lodhur edhe nuk doja të shkoja, dojë të pushoja, e bona... Okej, mirë, po, atë u desh shumë që t'jam bushje mëndjen mëre që... Ta shi ti do më zbulu gjona për dvete, tani ti mësosha, po si? Unë, për qëfar ti mësoj? Që ti përdorësh edhe ti një tamër. Jo, mërë, jo, për jam për këtë punë e shkreta këtu. Nuk imbu... Se... E di, skefaj, për këtë punë jemi, këshu në ra. Pa që ti mushësh me një ndikujt, nuk besoj që... Në, mos qeshtë tani se... Okej, qeshtë tani. Me vlanë, që ke mërë burën. Ua, nuk të dinim ka ishtë qunë shu. Po tani... Me emocione. Jo, nuk jam me emocione, unë jam i lumë tërë sot, po qeshtë, këshu që... Je i lumë tërë sot. Shumë i lumë tërë jam. Mirë. Zdo të nësuash asgjë. Kështë do ishte lumë tërë të përbalë ti, në ishte përshtu. Se mas panan gjë bletë manë. Qëfar, mos jeni ndarë mërë, se... Kush foli? Jeta, jeta në jem të ide. Po ti mo jeta flenë me ne, se mërë a për... Mirë, okej. Albulena ka thënë se i ka takuar prindrit e tu, ndërsa ti akoma, pëse nuk e ke takuar prindrit, do me thënë... Po e kam thonë, nuk ka qenë mundësia. Se nuk janë të në... Thuaj edhe pra audiencën e Top Arena, se... Po e kam thonë pra që nuk janë në Shqipëri. Nuk janë në Shqipëri, prindrit e sajnë. Okej, po ke për ndër një plan këshu që ta dim dhe ne... Po janë, sa të lirohën biletat. Që t'ju marim këshu me kamera, kur t'a filmoni. Okej, nga ekranit, qëfar me ndojmë prindrit e tu për Albulenën? Tani, une kam thonë edhe herë tjera, nuk është se prindit e mi përzirë njëtën ti me private. Mjafto t'jem unë i lumëtur, kështu që... Okej, t'je i lumëtur dhe ato janë të lumëtur. Kur do kemi dasmën që t'jemi... Do kemi dasmën, kur t'bëjmë lekë. Kur t'bësh lekë, se s'ke bërë lekë me vlatë? Po, kemi bërë, po jo për dasmën. Jo për dasmën. Jo, kemi shpenzuar shumë për videoklipe. Po, sa me ndonë ti që mund t'kushtoj dasma jote, për Të vijë herë dita dasmës, ku i dhimë nëse... Dhe bësh me takë dhe ti. Jo, jo, me takë, se se bëkush, se kushton shumë. Atë ka thënë Albulena, ta fshish këngën që i ke dedikuar me Ledianës. Jo. Jo. Apo se ka parë fare? Po, sigurisht që kushtë është që nuk e ka parë. E ka parë, po pa tjetër, po. Nuk ka thënë, nuk ka thënë.
Okej, okay, Efi, kur ishte e ftuar në Top Arena, për lidhjen tënde tha shqyrë që gjeti nuse me Vlani. Çfarë mendimi ke ti për këtë deklaratën e Efit? Falenderoj shumë që është kaq e lumtur për mua, kështu që do të shumë e lumtur do ishte edhe për atë nëse do gjente edhe ajo. Do gjente, okay. Përshëndes Efi. Për kënga vajzat e përputhen, Albulena ka thënë që si ka pëlqyer që ti ke dalë në takim. Për asnjënën. A mos do ketë patni gos tani, mos na bëj kështu. Do ça tre kot tash? Tre shkot, po rri, pra. Nuk rri, nuk di tre, mi sinqer. Okay. Nuk ka thënë. Po mirë, bëhet xheloze për ndonjë gocë ajo sot? Tani mos na thuj që s'bëhet xheloze se pa, ty gocat si fort, ndoshta për ty sonte. Unë bëj përshëndes. Edhe pa më rakse. E kemi në duart sigurta këtu në Top Arena. Pa, shumë sigurta. Skena më e madhe e xhelozisë që ka ndodhur mes jush. Tani do na e tregosh këtë se kaq vajs ju ka ecur kjo marrëdhënia. Apo ju ka ecur? Po nuk jep shkaqe xhelozia, unë jam shumë i sjellshëm kështu zakonisht. Me Vlan. E vërtet më. Po na thuaj një moment që ajo është ndier pak xheloze se tani nuk besoj që ti jetë kaq tolerant. Nuk xheloze kur shkojmë në restoran që ndaj më shumë se ajo. Xheloze për ushqimin. Okej. Okay. Nga 1 tek 10 sa i dashuruar ndihesh sot me Vlan? Me numër 13. 13. Apo ishte deri te 10-ta? Ishte deri te 10. Po mirë, mjafton që je më shumë se 10. Me cilin këngëtar ose këngëtare do të bëje një bashkëpunim? Më pëlqen me të drejtën shumë. E kam pëlqyer ndër vitet, është një super artiste edhe Poni do ishte. Poni. Okej, okay. E përshëndesim dhe Ponin, ndërko ka patur ndo një këngëtar që ti kënë kërkuar bashkëpunime dhe të ka refuzuar. Apo zdo në e fukë? Sinan Hoxha. Sinan Hoxha, të ka refuzuar. Po. Po, si është ka refuzuar apo s'ka? Nuk është më ka refuzuar mu personalisht. E përshëndesim dhe Sinanin gjithësesi. Nuk është më ka, si më tha, refuzuar mua personalisht. Por që kam quar dikë tjetër të flasim me Sinan, okay. Dhe nuk ka thonë që nuk bua gjo për momentit. Okay. Po ka shumë koki muhabet. Në regu, me Vlan të falenderoj për këtë intervistë sinqert. Shumë falenderit, shumë shumë e mirë. Dhe ndërko, ne do të shohim kronikën e ndeshjeve të nesëm edhe i kthejmë këtu në studio. Kronika. Kemi hyrë këtë ditë e nesër me dashurish ndeshje e madhe, Zvicër-Serbi. Qivi, para 4 vjetësh, kjo ndeshje, përveç se që një fitore male e Zvicrës, është ndeshje shënjës që pati polemika, dhe sot gazetarët i provokuan këto polemika. E para njërësishtë të Serbi-Zvicër nesër. Se është ndeshje e rëndësishme në grupë, duke pas parasysh që Brazili. Këta ka thënë, ne nuk do provokojmë, nuk do bëjmë të gjeste, sepse nësa duke dhe federata tyre i ka këshiluar që t'jenë qikë më... Kujdes. Sigurisht ne bëjmë tifozllëk që gjithë për Zvicrën, sepse kemi një pjesë të Shqipërisë aty apo të shqiptarëve të themi, shqiptarëve të Kosovës. Dhe ato e kanë treguar që janë me të vërtetë kanë atë ndjenjë, kanë veçantë. Nuk diskutohet. Atë ndjenjë. Ndoshta janë frymëzues edhe për këtë pjesën tjetër, për pjesën tonë. Po në fund fundit pastaj futbolli është futboll. Nuk i ngatrojmë gjërat. Unë shpresoj që të kaloj Zvicra. Preson. Manush, Keda, kush kualifikohet nesër? Zvicra apo kush e zemë përbara? Kështë një gojë Zvicra që më marrë dhe me politikën. Kujtohet shpreja tjera i thoshën da bëjmë Shqiprinë si Zvicra. Po? Se bëjmë asë njerë, jemi me Zvicra më prapë. Se bëjmë asë njerë. Se bëjmë asë njerë. Jo, dikush ka, lopë të jenë ka. Se Serbia shënë e parë në përbushët. Më bëjmë një parashikim për të ndeshje. Hajte shohim sigurisht të ndeshje nesër që ti shohim këtu bashkë, sepse kjo është ndeshje që gjithë shqiptarët jemi mitur do bëjmë tifozlik për Zvicrën nesër në mënyrë të veçantë. Ja ku e kemi, në orën 8, Serbi-Zvicër. 2-0. Për Zvicrën? Për Zvicrën, normal. Që muna ta. Alesja, mi thuj që këndeshjet për nesër? Kemi në orën 4, Ghana dhe Uruguay. Në orën 4, gjithashtu është Korea, Jugu dhe Portugalia. Në orën 8, është Kamerun, Brazil. Dhe gjithashtu në orën 8, kemi Serbin dhe Zvicrën. Që që ka super ndeshje. Mos harroj Manush se doja të përmend pjesën e dhëmbëve. Ha, ke dental me, disa doja të prezantoja kur do ma prezantosh ti, je bërë gjatë pjesë e grupit? Pa tjetër, jam bërë pjesë e grupit, ato po kujdesen gjatë gjithë kohës për mirëmbajtjen e dhëmbëve të mia. I falenderoj se janë një staf i mrekullueshëm. Dental me Austria, kanë gjetur Kekeda, njeriu në dorë, super. Më pëlqen kjo lidhje. Redi këndë që do shohësh në mënyrë të veçantë nesër.
Zvisëm. Besoj ajo është. Zvisëm së bindë. Të themi një këndvështrim interesant për të, që e gjohë nga kanala Zvisërane. Luta. Sepse Gjaka është kapiten, dhe kur ishe punë e këti shëritit, problematik, tha, këte tha Zvisërane, dhe tha kjo, neve jemi për... A i ishe për... Jo, një sekund se ka diçka me mikrofonin tënd. Të kërkoj ndjes, vetëm një sekund. Hajde shpejt e rregullojmë çurat. Jemi live për trokitje. Edhe për teknikën që punon deri në 12 natës. Jemi live. Sinemati, nëse keni një koment ndërkohë që rregullohet mikrofoni i radios. Sepse deshë problem un vetëm vend që nuk korrigjoj dot, jam dhomë me afrikanët. Jemi afrikanët e tjerë. Jemi për shumë afrikanë. Ti shef Zvicër Shqipëri, më fal Zvicër Shqipëri, Zvicër Serbisë. Do të shihesh shumë madhe që ishte edhe Shqipëria, por që okay. Do vi dita jo. Pa diskutim që do fitoj Zvicra. Është pjesa tifoz ligut. Kush shënon? Okay, redi mbaroi logjikën? Po. E kemi? Dëgjohet. Dëgjohet, dëgjohesh. Se më duhet se do këndoj. Dëgjoj shumë mirë. Ai s'ka gjë. A dhe kapo ti? Pastaj ti kërë. Po bëj të mos shoh. E fundi, e fundi, e fundi. Mbaroi, mbaroi të ligjit. Pra, ai është Zvicrani taqë. Vërtetha nuk do të bësh politikë, po para 4 vjetësh ai u kthye në gjest politik. U bën një partë. Është shumë e vërtetë që kjo ndeshje ka shumë talent brenda, sepse janë dy skuadra vërtet të mira. Pra, Zvicra vërtet nuk ka shprehur një potencial ofensiv mbase fantastik, po skuadra fort. Por skuadra shumë e fortë. Dhe nga ana tjetër ka lojtarët e jashtëzakonshëm që i ka Serbia. Unë shpresoj shumë që të kalojë Serbia sepse kjo Zvicra, sepse vërtet më pëlqen mënyra se si ata interpretojnë gjithkohon, po themi këtë zhvillimet e futbollit botror. Kosta, videot e tua, shpejt, fillot parë. Po, kam... Qa ke sot? Një video të parë... Kë ke? I së kodë sës... A kjo i Biden, i tja ueke? Lajmërojnë Biden i qiftoj Amerika, i thonë. Jo, është momenti kër njoftojnë presidentin Biden që ka fitu SBA-ja. Që kanë fitu Amerika. Kjo dimë si vetë, pra po interesojt. Të të barojnë deshja, baroj po. Kjo tani... Shkon ke po djumi, basi merë rezultatin e fitores Amerikës dhe Iranit dhe si tifoz nëmër një Amerikës me mikrofoni. United States beat Iran 1-0, US 1-0. Sa e kanë kje, vashu, do i president që vletë për futbolin, kjo era parë që në qëllamë. Aja, se disë, asë se besu se ka parë një njështë futbolin. Jo, parë se të njështë shumë botëror, jam takuar me Bidenën, dhe i foli, i tha atyre, kemi shpresa që të regoni nivellit më të lartë futbolin. Interesante, që të duhet... Video tjetër? Video tjetër është, do thënë, një tifoz, ka mashtruar, do thënë, është fut në stadium me karrosë për rotla, po... Po, është gritë shumë. Gostrus! Po, këta me aftësi ndryshe, kanë hyrjet veçantë, edhe trajtoj një qikë më... Kë ka marrë karrosë... Ta marrin bileta, ka parë njërë dosa gjuna fetë atë në stadion. Shikës të gjuna fështë. Ka siguru dhe hyrjet në rëzik pa lekë. Po, zdo mene, ka shku dhe ke FIFA ka marrë një zarfë, se dikur e kam bërë këta. E fundit e Meksikës. Po, ta një tifoz i Meksikës kur ka humbur me fjashti qaj bënë televizojt. Po, po, po. E dhe fillon e qanë. Êshtë më e bukur me audio. U lodh me dorë duke qarë aty i mërzitur që s'ko një kua Meksikë e ti. Nërë pikën në lëngun. Bo, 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 i gjori televizor që i gjithi. Vedem një qëmët për më të bëjt këtë gjithë. Shumë e shumë e tikëme, shumë i dhërë. Bravo, Kosta! Kosta, ku shërdi sot Tiranë? Kjo, do t'ket një origin nga Laçi, me thika, me gjonë. Ba jam e lekto ati se... Kjo e ke? Tani, da ti thënë dy fjarë për Gjermaninë se... Më pikon zemër. Qa ke që pikon? Steinmeier ja ka gjinofin Gjermaninë. Kush është kjo? Qa është Steinmeier? Presidenti i Gjermaninës. Qe qa? Sepse sa e presidenti të konë Tersin, gjithë bon ekipi vetë punë. Kush është Tersi? Edi Rama. Te politikë! Bas pak, kese punit! Dërpristi lirje! Reklam, reklam! Bas pak! Reklam! Finale e madhe! Moment e shikë! Wash and go! Dhe i lojës të famshme të Top Arenës. Zbuloni putësin e shampo sëre Wash and Go me 95% të përbërzve me origjin naturale dhe me formullë vegane. Nuk përmban ingredient ose derivatet të tyre me origjin shtazore, kështu që teknologjia re rimbush dhe gjallëron flokët duke i bërë ato më të bukura, më të gjalla dhe më voluminoze, kështu që shampo ju e re Wash and Go më naturale se kur. Mirë!
Penaltin e parë dhe gjuaj Kreshnik Qipi. Jako e ka topi. Tani, e ke gjithë opcionet, në kujtoj e si i ke rëndë i kur kësa i gjëje. Në në qënë të provojit e ka e vogla. Po e përne kemi vogla, edhe vërni u vlora, se vërni të fortu. Dhe që dhe një o Kreshnik, Kreshnik edhe një. Edhe një kemi mezi, edhe një kemi mezi. E qak kalibri, e? Kjo është kalibri, o vëlla. E mezi, tani. Ke mezi, s'ka gjë. Opa! Për atyre të dhe ka arbitri, ajo në dashur Manuela. Në fakt, unë janë në mirë për të zonë penalti dhe ju për të shënuar. Ta shofim se sa e vështirë është të aptosh penalti. Gjise si, po mbaj taka dhe do them që me majutës, me majutës, me majutës. Kështu që... E bla, hajë në bla, duhe dhe ti njëse në shkëtrove. Në hafë njëse. A si e mërë, qështë ajo që bluzë mërë, tali për të shofë. Qërë ato, qërë ato fjallë mërë? Shqyqy që shora 12. Jepi, jepi, opa, gol! Apojme gjithë sepse... Prese, nuk qërë, nuk qërë. Edhe jate, ka qërë po gati, dhe kejtëm për muzikën finale. Apro që ka për gjithë muzikën, nga zhjem një këmë që dim gjithë. Afroj me këtu, kujtes mikrofonin. Kacinarë, me qatë do e mbyllim sot? Ta mbyllim me një perlët Luan Zhegut. Jepi, Luan Zhegu. Osman Mullës dhe Gim Doci. Et. Ndëshim shumë në të dy. E gjithon gjese gjente bashk. E meriton valda shurin. Në përru i pram kur unë jam ljark. Por unë do shkoj dhe pot mos vish. Se koha mua më kërkon, s'pun t'a kuptosh si dashurinë, vesh në qytetit me neon. Dikush më tha se ti do t'vish, s'më zuri gjumi deri von. I thej qytetit ljam t'u mirë, më prit më the në telefon. Alo, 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 ty të dëgjoja. Që ajo të rinë dhe në qasë të nashtë dua dhe këndon të këzo njeri. Bravo! Êshtë a pjesë që duhet bëni ju. Alo, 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 të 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 gjoja. Por kur jeta thuret bukur diel ka përher. Katër si në zemrat bëj pram ver. E dija se do t'vish. Katërari! Kejda, një do rëgjit e për qipin sot të ikshim dhe Top Arena. Ishte gjithë kata shumë i shupresim nesër mbroma. Të shtunën. Nesër pushim, Dancing with the Stars, arroba fare. Të shtu në këtu në 22 e 15. Natë e mirë. Natë e mirë.